Kjo e premte u përgjak sërish nga aksidentet rrugore me një të vdekur e tret plagosur. Aksidenti më i rënd u shënua në aksin Vor-Tiran, ku humbi jetën një 19 vjeçar dhe u plagosën dy të tjerë. Sipas policisë në aksident u përfshin dy mjete. Në momentin e aksidentit, 19 vjeçari u thonte i vetëm në mjetin tip Peugeot, ndërsa dy të plagosurit ishin bashkë në makinë. Shkaki për plasti sipas uniformave blu ishte lagështia në rrugë. Edhe në Korçin, person i cili udhëtonte me një motor mbeti i plagosur rënd. Ai goditi një makinë tip Benz, e cila po hynte në një rrugë dytësore. Drejtuesi i motorit, sipas policisë, nuk kishte skafandër mbrojtëse, ndaj edhe mori plagë të rënda. Ai u transportua në spital ku mori ndihmën e parë. Të njëjtën dy persona humbën jetën, ndërsa disa të tjerë u plagosën në disa aksidente në të gjithë vendin.